Qëros Agim Kajmaku, ka vënë lëvizje edhe policinë italiane dhe shqiptare, verifikime në si të kalon gjithë pasurinë e tij. Komunikim kam kolegun Arsen Rusa. Arsen, mirëdita, ju përshëndes. Cilat janë detajet, pra çfarë verifikime po bëhen për rastin në fjalë dhe ndaj ish kreut bashkisë Vorës? Përshëndetje Andi, mbrëmje 25 maj 2022 nga porti Durrësit është nisur një kamion në bordin e cilit kanë qenë dy persona me shtyrë. Shtetasi Agim Kajmaku, një orë si biznesmen po edhe ish-krye bashkiaku i qytetit të Vorës së bashku me nipin e tij për të kaluar me një transport me lule drejt Italisë, Fidane edhe lule. Paktën policia shqiptare pretendon se janë kryer procedurat e rregulla, ndërsa prokuroria italiane ajo e Trondos dhe antimafia kanë të dhëna pas gjurmimit që ato kanë bërë se ky kamion dhe kjo mënyrë e vendosjes kamionit nga hyrja në portin e Durrësit deri në traget është favorizuar duke mos kryer procedurat standarde siç është ajo kontrollit me qenë antidroge dhe kalimit në skaner. Përgjithsesi materialet që do të mblidhen nga policia edhe në sistemin doganor e atë të policisë kufitare do të vërtetojnë nëse ka kaluar apo jo ky kamion në skaner, ka apo jo një gjurmë të dyshimt aty, për të pasur më pas një pasqyrë të qartë nëse kemi të bëjmë edhe me persona të tjerë të përfshirë, qoftë doganës apo policisë kufitare. Ndërsa teksa ka mbritur në Itali, droga do të thotë ka kaluar nga Shqipëria në Itali, Arsen? Për ta shpjeguar, teksa ka mbritur në Itali, ka kryer një rrugë toksore ky kamion për të bërë një proces të ngarkim shkarkimit të disa vazo lule dhe fidanve, dhe në këto moment ka qenë telefonata e pronarit të fidanishtes në Itali që ka vënë në lëvizje policinë, aty është kryer kontrolli dhe është gjetur sasia konsiderueshme për 20 kg kokainë. Paktën për këtë drogë, policia italiane ka dyshimet arsyeshme se ka mbritur nga Shqipëria, ndërsa nuk përjashtohen edhe mundësitë tjera të një transporti brenda Italisë apo të një shkëmbimi të mallit në rrugë toksore në Itali. Informacionet e para është se kjo drogë ka mbritur nga Shqipëria, pra nga porti i Durrësit ka kaluar në drejtim të Italisë, edhe për këtë arsye, prej 4 ditësh tashmë policia italiane ka sjellur materiale të referuar nga prokuroria atje edhe për Interpol Tirana për të kërkuar verifikimin jo vetëm të kontakteve të Agim Kajmakut në terren, kontrollet në biznesin dhe banesat e tij, por gjithashtu edhe verifikime pasurisë për të kuptuar origjinën e kësaj droge, financuesit e këtij trafiku dhe përfshirjen dhe kontaktet që biznesmeni Agim Kajmaku ka patur dhe ka në territorin shqiptar. Po Andi, ka dyshim Arsen që nuk e di le të themi këtë lloj lëvizje, po ky transport i lëndës narkotike të bëj le të themi në aksin Shqipëri-Itali apo edhe e kundërta? Le të themi për çfarë periudhe dhe po hetohet, thjesht për muajt e fundit apo edhe në të kaluarën? Prej janar 2022 deri pak ditë më parë, të gjitha lëvizjet e kamionit në fjalë, por edhe automjeteve në pronësi të kompanisë luleve të biznesmenit Agim Kajmaku e të afërmet të tij, po ashtu dhe vetë aty, po verifikohen nëpërmjet sistemit TIMS për të kuptuar hyrjet-daljet në territorin italian apo qoftë edhe në pika të tjera të kalimit kufirit në mënyrë toksore ndërmjet hanit të hodhit apo morinit. Ndërsa për policinë italiane, të paktën deri në këto momente, origjina e kësaj droge për një sasie 20 kg është Shqipëria dhe mënyra se si ata pretendojnë që ka kaluar drejt Italisë është nga porti i Durrësit, ndërsa policia shqiptare shprehet se kemi kryer të gjitha procedurat standarde, nuk ka rezultuar një sasie të tillë narkotike në bordin e kamionit, por nga ana tjetër mungon përgjigja nëse është bërë kontrolli me qenë antidrog dhe procedurën standarde të kalimit në skaner përpara se sa kamioni të futej në bordin e tragetit. Kuptoj. Arsene, pyetja e fundit në lidhje me zotin Kajmaku, le të themi kryebashkiaku kontravers i Vorës, edhe pse nuk e gëzoi shumë mandatin në fakt për shkak të problemeve në të kaluarën. Në Shqipëri ai ka mbyllur le të themi hesabet me sistemin e drejtësisë. Në fakt ka qenë denoncimi Partisë Demokratike aso kohë që e vurin lëvizje prokurorinë dhe Komisionin Qendror të Zgjedhjeve me nëpërmjet ligjit të dekriminalizimit dhe verifikimit të figurës së tij. Rezultoi se kishte një deklarim të munguar në formularin e dekriminalizimit, çka prokuroria e Tiranës më pas e vuri në akuzë duke bërë një hetim për plot një vit dhe nëpërmjet letrave porosive kërkoi të dhëna edhe nga Greqia, ku rezulton se atje ai kishte probleme me drejtësinë greke dhe ndërrimin e emrit. Por nga ana tjetër, raporti i zonë ka mësuar se prej nëntor 2021, pa çka një vidi hetime, pa çka kërkesës për gjykim ndaj Agim Kajmakut, drejtësia shqiptare ka vendosur t'i pushojë atij akuzën me kërkesë të prokurorisë
pak e çuditshme në fakt kur vetë prokuroria e hetoi, ngriti një akuzë, e mori të pandehur dhe nga ana tjetër kërkoi në fund, pra në seancën e pretendës, kërkoi pushimin e akuzës ndaj biznesmenit Agim Kajmaku, aso kohë i hetuar dhe i dyshuar në funksionin e ish kryebashkiakut të bashkisë Vër. Është edhe për një çështje tjetër me dy fjalë lutem shkurtimisht. Në kuadër të propozimit zyrtar të këllëgjës për hartën e re gjyqësore, çfarë paralajmërojnë avokatët? Në fakt është dhoma kombëtare e avokatisë, e cila hartën e re gjyqësore me një apel në rang vendit, dy gjykata administrative të shkallës parë në Tiranë e Lushnjë dhe 13 gjykata të shkallës parë cilësojnë atë se një hartë e cila do të shkatërrojë përfundimisht sistemin e drejtësisë dhe ata nuk e pranojnë. Prej 14 dhe në 17 qeshore ata kanë paralajmëruar një grevë dhe një bojkot të gjitha të seancave, nisur ato civile, administrative, në gjykatë lartë, gjykatë kushtetuese, por gjithashtu edhe në gjykatat penale të Republikës së Shqipërisë dhe pritet paktën sipas kërkesës së zotit Agjia të bërë sot për kolegët e tij, kushdo që do ta thyej këtë urdhër bojkoti, do të rrezikojë edhe licencën. E kemi patur një sinkron të zotit Agjia ku deklaron se për shkak të kësaj harte ata i kërkojnë qeverisë të mos miratojë dhe do të zgjidhin një formë proteste nëpërmjet bojkotit.